një grup deputetësh dhe deputetesh të grupit të antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike erëm sot në selinë e Partisë Demokratike në shtëpinë tonë për të zhvilluar një takim dhe një mbledhje në lidhje me agjendën që do të ketë grupi parlamentar dhe Partia Demokratike për vitin 2022. Dua her pikëspari ju, medjave, gazetarve, kameramanve, t'ju uroj gëzuar vitin e ri, 2022, dhe mbarësi për ju, familje tuaja. Ajo që po konstatojmë me dhimbje është se Shtëpia e Lirisë, Partia jonë Demokratike, sot duhet ishte një ambient ku të gungjinte, në një ambient festiv, ku të mblidheshin të gjithë demokratët, ku të gjeni veten të gjithë demokratët. Për fat të keq, Edi Rama e ka kthyer me pengun e tij në një Alcatraz të kohëve moderne. I pat vet gjithçka e mbyllur, të gjitha dyert e mbyllura, gjithçka e blinduar, a thua se e ka kthyer Partinë Demokratike në një burg të sigurisë lartë. Kjo është e turpshme, kjo është e neveritshme. Pengu i Edi Ramës mund të rrijë vetë burgosur, ose Edi Rama i ka krijuar kushtet e një burgu të sigurisë lartë për ta vetë burgos pengun e tij si mënyra më e mirë që ai të zgjas jetën e pushtetit. Në fakt, Edi Rama ka shumë gabim. Mund të burgos pengun e tij. Mund të krijoj kushtet e një Alcatrazi modern, pengu të tij. Por kurrë nuk mund burgos shpirtin e lirë të demokratëve. Data 8 do të jetë një ditë që demokratët do të marrin frymë lirisht. Jo nga qelit e Alcatrazit, por nga Shtëpia e Lirisë. Në mënyrë më paqësore, me datë 8, demokratët nga Alcatraz do ta kthejnë edhe herë në Shtëpi Lirie këtë seli. Zoti Noka, ju thoni burg e bunker, por në fakt Lulzim Basha ka thënë që është duke kryer punime, po lyhet selia blu. Tentojni dyert. Tentojni dritaret, siç ndërtova unë. Shikojni, keni gjitha blindato. Tentojni. Si do e ndirni nga zyra kur janë të mbyllura dhe të blinduara? Mendoni se ka mendoni se në demokraci blindi është zgjidhje? Në demokraci, e dini kush është zgjidhja apo jo? Në demokraci zgjidhja është vota, është shumica, verdikti i votës dhe i shumicës. Është Miran, ai që mendon se fshihet duke u vetë burgos mendimin e Edi Ramës, ose duke lejuar që Edi Rama ta burgos në Alcatraz. A nuk mendoni se po shkohet drejt një përplasje në fakt kështu zoti Noka? Unë nuk shoh gjikundi përplasje. Një njeri vetëm nuk mund të ketë përplasje me të gjithë demokratët. Si mund të ofronte pengu demokratëve rrugën drejt pushtetit nga bunkeri, nga Alcatrazi, nga cili vend mund t'i drejtosh? Cila është demokracia? Demokracia është verdikti i shumicës pranohet. Me datë 11 dhjetor ka qenë një kuvend që e keni parë gjithë. Në Acar, në Borë, në Furtunë dhe ishte kuvendi më i madh dhe më historiku i zhvilluar ndonjëherë. Me datë 18, të gjithë demokratët e Shqipërisë vendosën për largimin e pengut, sepse nuk mund pranojnë që demokratët dhe shtëpia e tyre të jetë pengë e Edi Ramës. Tani, çfarë ngel në demokraci? Duhet zbatuar verdikti, sepse nuk ishte kuvend një takim ku ishin familjar, ku ishin punojnës koncentrash, apo ku ishin edhe të paguar të rilindjes për të mbushur sala. Tani ky është demokracia. Ndaj po ju bëj edhe herë me dije. Alcatrazi, kushtet e cilit Edi Rama ja ka krijuar pengut, nuk mund të jetë dhe nuk mund ta pranojnë demokratët si shtëpi lirie. Kjo seli do të kthehet në një shtëpi lirie.